Thumbon Berishën, Rama, biznesmenit. Si e bos, ta hoqën vizën Amerikanët? Kryeministri Edi Rama ka vijuar të thumbojë në distancë ish-kryeministrin Sali Berisha. Nga Berati ku ishte i pranishëm në një sipërmarrje të bimëve medicinale, Rama gjatë batutave të shkëmbyera me pronarin ka lëshuar mesazhe në drejtim të ish-kryeministrit Berisha. Në momentin e takimit Rama e pyeti pronarin e sipërmarrjes nëse kishte qenë ndonjëherë i dënuar dhe nëse ja kishin refuzuar vizën në SBA apo jo. Batuta këto që sollën edhe një herë në vëmendje seancën plenare të sejentes, ku Rama gjatë përplasjes me Berishën krahas sharjeve dhe ofendimeve, tha gjithashtu se ish-kryeministri SBA-ja i kishte refuzuar vizën. Ja biseda mes Ramës dhe pronarit të sipërmarrjes. Edi Rama, si e bos, biznesmeni, mirë jeni? Edi Rama, mos ke ndonjë precedent kriminal se na nxjerrin fotografi bashk, dënime nuk e pasur në të kaluarën, a? Biznesmeni, jo, nuk kam pasur, kam 25 vite, kam qenë dhe në Panajire dhe në Amerikë, kam qenë gjithmonë. Edi Rama, ti me vizat amerikane nuk e probleme? Biznesmeni, nuk kam.